Po, ka pasur edhe një shtys edhe prokurisë posaçme, konkretisht dy prokurorëve, Olzdat dhe Altin Dumani, që një pjesë e dosjes Veliaj. Ata e kanë dhe këtë grup? Po, janë të njëjtit prokuror, të shkojnë me gjykim të shkurtuar, për shkak se seanca paraprake e zotit Veliaj ka zgjatur diku te 4 muaj, që sipas ligjit duhet zgjas vetëm 1 muaj. Pra seanca paraprake që të përmbyllë dhe të kalojë çështja. Nuk është kaq, po themi, 8-9 seanca ka zgjatur seanca paraprake dhe të gjitha janë bërë për shkak të veprimeve të zotit Veliaj apo avokatëve të tij, të cilët her pas here ndronin avokatët, nuk lexonin dosjen apo kryenin veprime duke sjellë raporte mjekësore, çka e vononte edhe janë teknika që përdoren rëndom. Se edhe sot i ka një gjë se kur dëgjojnë njerëzit pak diskutime përfundimtare 536 faqe, nuk është e vërtetë. Do duhet ta themi këtë. Prokurorët kanë ardhur thjesht, kanë bërë gjithë faktin penal atë që kanë çuar në gjykatë, që është pjesë e kërkesës për gjykim dhe që është lexuar një herë në thojza për aq sa mund të jetë lexuar në seancën paraprake. Pra, i rifusin përsëri diskutime përfundimtare këtu janë apo s'janë, besoj unë maksimalisht në 10 faqe. Edison, këtu kemi 7 të pandehur ndaj të cilëve janë kërkuar masa të ndryshme dënimi. Sa janë te grupi tjetër, te grupi me Erion Veliajin? Te grupi me Erion Veliaj janë pjesa tjetër e mbetur zoti Veliaj. Sa janë? 18. 18 të tjerë tek ai grup? Sepse janë apo bashkë me këta bëhen 18? Jo, aq unë e di që janë diku tek 20 diku 30 përfshirë persona, individ dhe kompani, pra sepse përfshirë edhe kompania. Pra të gjitha subjektet në hetim? Në hetim. Tek dosja tjetër që është me gjykim të zakonshëm, kryesorët janë Erion Veliaj dhe Ajola Xoxa, patjetër, por kemi edhe biznesmenin të zonës Kodrës Diellit, të cilët edhe ai ka pranuar në fakt të shkojë me gjykim të zakonshëm, çka do të thotë të nënshtrohet procesi gjyqësor. Sigurisht Erion Veliaj dhe Ajola Xoxa lidhur me deklaratat të bëra publike që nuk pranojnë fare akuzën, do kishte logjik të shkonin edhe me gjykim të zakonshëm dhe sigurisht janë të gatshëm, paktën zoti Veliaj shprehur që është i gatshëm të jetë i hapur dhe transparent me gjithë dosjen e prokurisë, por akuzat i ka konkretisht për prokurorin Olzdato dhe asnjë fjalë për Altin Dumanin. Në fakt është e çuditshme për shkak se edhe Altin Dumani pak në proceset gjyqësore është më aktiv. Prokurori kryesor fatikisht është Olzdato që ka qenë. Patjetër, po gjithmonë i është atashuar, po themi prokurorit e ka bërë në gjitha çështjet, po themi që janë në kohën e dosjes Veliaj, Altin Dumani ka qenë shefi i progresisë posaçme dhe sigurisht emri i tij është futur në çdo dosje hetimore që më pas do të jetë pjesë e çështjes. Por në sallën e gjyqit, duke qenë se edhe prokurori Olzdato dhe Erion Veliaj kanë jo vetëm procesin penal, kanë një çështje administrative, ku ka një tjetër proces që me datën 19